tortura, morte, mers, mast, uria.
Kampit e Pelenës ka qenë një nga kampit më të të mershme që mund të egzistoj. Le njerëzit si vdishin, fëmijit, pleqt, çdo ditë, me nga 10, u bo një varrezë tonë. Kur ishim në kampin e Pelenës, njerë i tjera të gjemë disë, po i vëjtëvarë me që vërë më të tërë. E më së puti, i kam prumë nga, i kam vërë për afër lumit. Lumi nga 2.000 kurvine, një ditë i vunë i vajë për para e sotës të ndire. Të gjitha ta gjerë e kam dhekur, nuk kam asë një lojë të shenje të maqkare. Kjo nështë ata e kam për qëllimisht, kam kujtu se një ditë për të vi, edhe mund të kalojë për shumë për komisori ndërkomtar, po mërëti me vërë që ku, krimet që jam bërë në kore kumëtë dhe kamet e shfarëzës.